Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vëllezër të nderuar, motra të respektuara, e falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Atë të vetmin e falenderojmë, vetëm prej tij falje ndihmë, udhëzim kërkojmë. Paqja, mëshira Allahut qofshin mbi më të dashurin e Allahut, mbi të dërguarin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme dhe shokët e tij fisnik. Shikues të dashur, sonte me lenin Allahut subhanahu wa taala do të trajtojmë një pyetje e cila është e rëndësishme dhe duke pas parasysh se këto janë të përhapura, e kam pasur parasysh se është mirë me trajtu. Pyetja fol për thot, a është e lejume që të mbajmë në mure ajete me rame si zbukurim? Me ajete, këtu hinë edhe emrat e Allahut, ajete apo hadithe, me këto krejt do t'i trajtojmë inshallah. Thot sepse kam dëgju shumë gjana, disa prej haxhallarëve thojnë që bën e disa thojnë që nuk bën. Mirë, fillimisht po du me qartësu një gjë, dhe më thonë, ajetet e Allahut subhanahu wa ta'ala, Kurani ka ardhë jo për mu shkrujt në për mure, por për më shkrujt në zemër, për me fut në praktik, për me mësu, për me meditu rreth ajeteve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Një libër, thot Allah subhanahu wa ta'ala, ta kemi shpall ty, liyadabbaru ayatihi, që të reflektojnë njerëzit rreth ajeteve, rreth verseteve të Kur'anit. Wa liyatadhakkara ulul albab, dhe që të kuptojnë njerëzit që kanë mend, që kanë logjik. Kur'anin e kemi udhëzim, si udhëzim që ta praktikojmë, që të futet në praktik, që të implementohet, që të jetësohet, e jo që të ndohet në përmore. Edhe emrat e Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu tebaraka wa ta'ala tha, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allahut I takojnë emrat më të bukur dhe luteni Allahun me ato, me ata emra. Pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadithin I cili është Bukhari dhe Muslim, thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, inna lillahi 99 isma. Allahu I ka me të vërtet 99 emra, 100 pa një. Men ahsaha dakhala al-janna. Kush I run ato, dietar thonë këto kjo I përmban 3 gjëra e para, me mësu përmendsh, me kuptu e pastaj edhe me implementu, me I fut në praktik. Qysh me I fut në praktik? Kur e din se Allahu është ndëgjuesi, kujdesesh se çka po ndëgjon. Kur e din se Allahu është shikuesi el basir, kujdesesh se çka po shikon. E runë shikimin tënd, pra I implementon, I zbaton e emrat e Allah subhanahu wa ta'ala. E jo, për me undu në përmore. Kjo ke si hyrje të këtë meselja, tash po vinte të meselja, me këshyrë tash shka kanë thonë djetartë rreth kësaj mesele. Është vërtet se kanë divergjencë djetartë në këtë mesele, në këtë çështje. Mirë po, në një sent I kanë pajtueshmëri. Se nuk lejohet shkrimi I ajeteve të Kur'anit apo emrat e Allah subhanahu wa ta'ala me diçka që është nejis, që është e papastërt. Nuk lejohet kjo. Nuk lejohet me shkruajt ajetet e Allahut të Kur'anit dikund në një vend ku nuk është I ndershëm. Për shembull në tokë me shkrujt, në tepih me shkrujt, apo në jargan me shkrujt, e kështu me radhë. Nuk lejohet. Dietarët kanë pas divergjencë në çështjen në përmure, tash në xhami apo në shtëpi. Shumica në pjesë e madhe e dietarëve thonë se është mes
papëlqyeshme, do të thënë e urryshme, apo disa thonë që është bidat, është e ndalueshme, nuk lejohet. E disa tjerë, është e vërtetë se disa tjerë e kanë leju mirë, po kanë thonë në xhami, në vende të ndershme. Kanë thonë është më mirë largu te shtëpia apo në shkollë. Kanë thonë është më mirë largu. Pse kanë thonë është më mirë? Do të përgjithësi këta krejt kanë thonë, më mirë është për shkak se do të me ju largu, është pa pëlqyeshme, është e urryshme, sepse kanë thonë kështu e para ka mundësi që dikush me shku edhe me gërvish apo me andru kuptimin e kështu me radhë, apo fëmija kanë mundësi të shtëpia për shembull me lujt me to, me vizatu mbi emrat e Allahut subhanahu wa taala, me shkruaj diçka apo kështu me radhë. Apo me fshi, apo edhe këtë shembull kanë thonë nëse bjen muri, nëse bjen muri, apo nëpër muri, nëse bjen muri, ka mundësi me tra para komve. Pastaj kanë thonë për shembull, për në xhami kanë thonë hyn tek zbukurimet me të cilat krenohen njerëzit. Pastaj kanë thonë për të shtëpia për shembull, nëse vendosmi ajete kështu me radhë, e hup hejbetul Kur'an, pozitën, respektin e Kur'anit të cilin muslimani e ka zemër, kur ta shohë sa herë që të jenë e shef, edhe i bëhet si e njëjtë dhe i hup edhe ndjenjat kashi madhërisë, do të thonë kashi respektit të madh që duhet të gëzon Kur'ani në zemrën e besimtarit. Prandaj, për këtë arsye kanë thonë se është e papëlqyeshme, bile krejt kanë thonë, edhe këta që kanë thonë që është e lejueshme në xhami, këta që kanë thonë që është okay, e lejueshme në xhami prej dietarëve bashkëkohor, sepse aty nëpër xhami nuk pritet prej muslimanëve që ta cenojnë nderin apo respektin, apo ta sulmojnë me një farë aspekt këtë ndershmëri. Për këtë arsye kanë thonë, do të thonë vetëm se nëse është patjetër okay në xhami e kanë leju, ama te shtëpia, do të thonë krejt, çka kanë thonë, më largu më mirë. E ditë sotit janë përhap shumë, për shembull, edhe dekor, me bë dekor te shtëpia me Bismillahirrahmanirrahim do një ajet. E kështu edhe e këtyre gjërave duhet më largu. Duhet më largu sepse Kur'ani ka ardhur për të praktikuar, nuk ka ardhur për këto gjëra. Edhe arsyet të cilët i kanë cek dietarë, të cilët të ceka janë të fuqishme. Po ashtu, u paskon diçka e mirë, sahabët e kishin praktikuar. Edhe në xhami u paskon diçka e mirë. Edhe tash po du me shpjegu pse është mendimi më i fortë që më i largu, edhe në xhami më i largu këtyre gjërave. Nga se fillimisht u paskon diçka e mirë, sahabët, pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam e kishin praktikuar, apo selef e kishin praktikuar. Gjeneratat e para kishin praktikuar. Do të thonë gjeneratat e para të mira e kishin praktikuar këto. E nuk e kanë bo. Pastaj është edhe harxhim, do të thonë i të hollave, se këto zbukurime ndodhin, do të thonë kushtojnë. Edhe është harxhim i të para pa nevojë. Me ato të holla ka mundësi me bëu diçka shumë më të dobishme. Me investu në projekte të davetit për shembull. Një arsye po ashtu shumë e fuqishme. Pse duhet më largu në xhami? Kanë thonë dietarët nga se të dekoncentron, të zhvendos vëmendjen. Posaçërisht nëse është onën e kiblës. Nëse është onën e kiblës, njerëzit dekoncentrohen me ato zbukurime, me ato dekora, ose ato shkrime që i vendosin, që i shkruajnë në formë shumë të bukur. Edhe kjo nuk është rregull. Edhe këtu ka shumë fjalë të dietarëve, unë nuk do t'i cekoj të gjitha. Imam Nawawi rahmetullahi alayhi për shembull thotë la tajuzu kitabatu al-Qur'ani bi shay'in najis wa tukrahu kitabatuhu 'ala al-jidran indana. Thotë se indana tana në Shafi, Imam Nawawi ka qenë Shafi. Nuk lejohet, domethënë shkrimi i Kur'anit me diçka të papastër, kjo është e qartë e shpjeguam, dhe është e papëlqyeshme shkrimi i tij në more, tek moret. Pastaj Ibn al-Hammam al-Hanafi thotë për shembull kjo fjalë e një dietarit, tukrahu kitabatu al-Qur'ani
wa esmaullahi ta'ala ala darahim. Thot, është e papëlqyeshme, është e urryeshme shkrimi i Kuranit në diçka nga këto gjërat. Do të thonë këto tash i cek disa katër gjëra. I cek, do të thonë e para në të holla. Thot apo në mihrab pse? Sepse mihrabi është diku falet imami, aty ka mundësi mu dekoncentru. Pastaj thot edhe në mure, do të thotë është e papëlqyeshme. Edhe diçka që shtrohet. Këtu e disa fjalë Sheikh Ibn Uthaymin rahmetullahi alayhi, Sheikh Ibn Uthaymin rahmetullahi alayhi thot shumë qartë në mënyrë të premtë, thot këto gjëra janë duhet milon se janë bidate, thot nuk ka ardhur pejgamberi alayhi salatu wasallam këto gjëra nuk ka bo, edhe do të thonë është mirë me largu këtyre gjërave, nuk kanë qenë në kohën e sahabëve, nuk ka ekzistuar te koha atyre që ata murat i kanë bo me kësi gjëra me ajete kështu me radhë. Edhe Sheikh Ibn Uthaymin në tek disa sende në thot, po ashtu thot ka mundësi për shembull thot në shumë ndonjë ajet dikon po them la wala yaghtab ba'dukum ba'da, dhe mos ta boje gibet njëri tjetrin, mos e bëni gibet njëri tjetrin kur thot Allah subhanahu wa taala. Edhe të ka mundësi njerëzit ndër çata ajet folin dhe bojnë gibet. E kjo çka po vjen loj, po i bie hajgare me ajetet e Allah subhanahu wa taala. E kjo nuk bën. E kjo nuk bën. Prandaj është më mirë me u largu këtyre gjërave. Këtu janë disa fjalë të dietarëve. Thot për hadithe, thot nëse është patjetër të me shkruajtë diçka, thot atëherë është çështja më e lehtë pak se sa për Kur'an. Thot atëherë e shkruan për shembull kefaratul mejlis të shtëpia që të kujtoje si të dhkir, do të për më kujtu një hadith të bishëm, apo e ta cek një hadith për veprat pas, do të thonë që na shkojnë pas vdekjes, do të thonë që të kujtohesh me ato vepra, që të nxit, të motivohesh me ato vepra, për shembull hadithin, apo për shembull thot kefaratul mejlis subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Këtë për shembull me shkruajtën që të kujtohesh, që të përkujton si formë përkujtuese. Do thonë edhe ndon me një farë rami kështu. Do thonë këtë aspekt e thot me lenë Allah azza wa jall lejohet inshallah. Edhe me emrat e Allahut, do të thonë është më lehtë se sa do thonë me ajetet. Wallahu a'lam, edhe pse është mirë, do të thonë me ju largu në përgjithësi, nuk duhet këto dekore, posaçërisht me ajetet tek shtëpia, edhe në xhami, më mirë me ju largu, sepse një gjë shumë e rëndësishme, dekorimi, o vllazni, dekorimi, pejgamberi alayhi salatu wasalam, a nuk e ka thënë në hadithi është në Ibn Majah, hadithi është në Abu Dawud, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, la taqumu as-sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid. Thot nuk do të ndodhë dita kiametit derisa njerëzit nuk do të krenohen burrin me xhamit. Do të thonë, dhe këtu e kanë cek dietarët se është zbukurimi i xhamit që mundohen me zbukuru xhamin. Me zbukuru, ashtu, e Ibn Abbasi, thot, kanë me zbukuru, sikurse që kanë zbukuru krishterët dhe jehudët. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu ka thonë, yatebahawna biha, do të krenohen me to, edhe pastaj nuk e mirëmbajnë ato. Nuk e mirëmbajnë. Bedruddin al-Aini thot, yatebahawna, do kjo është të krenuarit, sepse ata e zbukurojnë xhamien, e zbukurojnë në atë formë që edhe pastaj nuk mirën, ata mirën me zbukurimet e xhamisë, apo nuk mirën me shka, me dhikr, me namaz, me lexim të Kuranit e kështu me radhë. Xhamia është kështu, xhamien e kemi për shka? Për me lexu Kur'an, për me fal namaz, për me bë dhikr, për me mësu hifz, për me mësu hadithe, për me mësu ilm, me bë derse ligjërate e kështu me radhë. E jo për me i zbukuru. Kjo është prej shenjave të kiametit, Bile Ibn Abbas radhiyallahu anhu ka thonë, kanë me mundu me i zbukuru xhamiet, ashtu si që kanë zbukuru krishterët edhe jehudët. Subhanallah i na ruajt. Prandaj, do thonë është më mirë
me u largu këtyre gjërave. Për zbukurimin e xhamisë, për shembull kam një fetva, legjë të daime, legjë komisioni për fetva, këtu dietar eminent aty pjesëtarë, sikur Bekr Abu Zeidi, sikur Sheikh Salih Al Fawzan, sikur Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh dhe Sheikh Abdullah Gudejani, ta domethënë ka dhënë fetvojnë se domethënë kjo formë e zbukurimit të xhamive në këtë dekore kështu me radhë, kanë thonë se nuk është gjë legjitime për shkak hadithëve të sakta, lil ahadith as-sahiha fi an-nahy an zukhrufati al-masajid, që kanë ardhur në ndales, që kanë ndaluar zbukurimin me dekor në këtë mënyrë të xhamive. Sepse kjo, ka thonë, për arsye pse? Sepse kjo i dekoncentron njerëzit nga namazi. I dekoncentron nga namazi me shikim dhe duke mendu të këto zbukurime e kështu me radhë. Wallahu alem, kjo është, më thonë, shkurtimisht, më mirë me ju largu e papëlqyeshme e urryeshme, e ndalueshme nëse bëhet me diçka të papastër apo në vende ku hub ndershmëria, respekti i Kuranit. Wallahu alem, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.